Unë thash rri urt, ti prap më ngacmon. Në që pa të ngacmoj? Por e, a thash rri urt si je nga Tropoja, mos të ngacmoj, ti prap më ngacmon. Nga je me origjinë? Unë jam shqiptar i Kosovës, i Shqipnisë. Që atë ku nuk i pëlqen ti ata kosovarë që i shanë gjatë gjithë ditës. Ku e Si di i shanë? ti se që i pëlqejnë në Kosovarët apo i shaj? Ku i di? Mirë, e, tani qanë që të mirë me që të kem Me dal, me dal dikush ty me ta sha nonën e me ta sha fëmin, qa bën ti? I thu faleminderit. Faleminderit, çka kemi ju bë? Droga është pijaneca. A, po tashi moment ishte edhe ai që unë i shaj. Tani, hajde bëjmë një muhabet serioz herë tani Po se serioz, po, po bëj serioz, serioz muhabet po bëj, ma çove ti live, jo unë ty. Pa lema ta çova se unë ti të kesh nerin që jenë live këtu, se nuk kem unë me dy Patjetër, vetë. patjetër, ase ti Okej, super tani lejet muhabet tani. Po pse ju rren Kosovart, kot me të pyetur? Nuk i urrej as pak, i urrej Po pse e ke vuj video atje duke ju thënë Kosovarëve, jeni të poshtë, a di se Kosovart kanë pështu jetën ty që flet ti tani? Urdhëro edhe një herë? Njerëz Ma di nuk se kam Kosovë- kohë me lexu komentet, se jo Ja, le e komentet, sa unë kam 600 vjetë sa më të lexoa si isha. Tani a do me, a e di ti se Kosovart kanë pështu jetën ty që flet tani, si ti edhe nga Tropoja në kufi me Kosovës. Kam kanë pështu jetën mua ata. Po se kanë dalë të luftu ata dhe ti për shembull Alteo, shoshi- pastroj qik lali këta kopilat që u shmenën. Tani, ty të kanë pas, ty o vajz, kanë pështu jetën ata. Për shembull, Jo, mosha nuk jote, ka, po më dëgjoj herë çfarë po thot. Çfarë jetë më kanë pështu mu? Ja, pra, ti 35 vjeçe vajz, 35 vjeçe vajz, a 37 mund të jesh, prit sa je, prit sa e ka ky telefoni, 38. 38. 57 jam. 38 e sipër thot telefoni jem. Iku kjo mabe, s'ka rëndësi. Edhe 38 vjeçe për shembull ti pse ato shoqet tuaja nga Kosova kanë qenë të luftu. Ti ku ke qenë vajz? Kam qenë të flej gjumë. Po e, ti kam pa dhe edhe fansi ati Gjozit, e di çka kam unë Gjozit? Si i ka emrin ai? Atë Gjozin që e pëlqen ti atë Big Brother. Ha. Për shembull djali i vllajt em janë djem tjezesh me ta. Shumë mirë, koft me jetë e rujti madhi Zot. Je dashuru me ata ti? Urdhëro? Je dashuru me ta? Unë jam dashuru me veten time. Ato e adhuroj si Tani janë 600 veta duke të pa, vetëm jo për urdhër, prit, prit, jo për urdhër, shpjegoje u këtyne, thuj nuk kam za me Kosovën edhe ju kërkoj ndjes krejt kosovarëve që janë ndjek keq nga memet që u ke bë ti. Po ti jesh femër nga Tropoja. Unë ja u kam kërku këtë falje long time ago. Po se këtu ka njerëz, a kupton që...